Shëndetit të dashur miq, në pjesën e 21 të çukur do të ketë shumë tension në familjen Koçavallë. Me plagosin në akionet nga bomba, do të ketë shumë mangë nga dilema në do të shpëtoj ose do të vdes. A ishja fajson një amaqin pra të gjendohë. Por me sigurit do të jetohet të dashur miq, sepse çështja e Jasminës është e lidhur drejt për drejt me të dhe çështja nuk është hapur akoma. Kështu që akën ka akoma skenar për të bërë. Vartalu takohet me Xhaxhajin e tij Xhumalin në Afganistan, merr nga ai direktiva dhe do të kthehet në Turqi. Por Xhumali është akoma enigmatik, nuk ja kanë nxjerrur akoma fytyrën. Ka pjesa e kaluar kanë mbetur dy bomba pa u aktivizuar. Njëra në karrikën e Miut dhe tjetra në kolltukun e Aliqos. Kush do të shpëtojë? Me siguri do të shpëtojë Aliqo të dashur miq, se siç mund ta keni vënë re, e Miu nuk është se ka pas shumë skenar në pjesët e fundit. Nga ana tjetër, Xhumali i tregon nënës e tij që Efsun ka gisht në vrasjen e Idrizit. Për këtë shkak ajo do ta përzër atë nga shtëpia, gjë e cila do të sjell edhe që ajo të bjerë në dorën e Çaataj. Ndërsa sa i përket atij ninjas misterios, për momentin produksioni nuk ka gjetur një aktor për ta luajtur atë rol. Dhe tani për tani po luhet nga aktori që luajti Kemalin. Kjo duket si në pamjet, por edhe nga informacionet nga fusha e xhirimit.